Tragedia e Duaminas, futbolisti që humbi jetën në ndeshjen e Gnatia Partizani, nxorri në pa njësër problematikash në sportin shqiptare, konkretisht në Federatën e Futbollit, që nuk zbaton një kontrol rigoroz mjekësor. Se kjo që ka ndodhur gjatë këtyre dy ditëve të fundit po shfrytëzohet për t'ia vënë fajin atij që vdiq, e jo për të marrë përgjegjësi. Për fat keq, në rast se do ishin adoptuar rregullat e UEFA-s, ai djalë duhet ishte gjallë. Nëse federatat janë të prirura, janë të prirura nga ai që është çmimi, titulli kampion, paratë që vijnë pasaj e kështu me radhë, unë mendoj që duhet të edukojmë edhe këtë aspektin tjetër. E në këtë aspekt që mbron jetën, nuk ka asnjë pasion mbi jetën, asnjë pasion mbi jetën. Në Komisionin e Ekonomisë, ku ishte edhe Ministri i Arsimit dhe Sportit, deputeti Erjon Braçi ngriti shqetësimin e mungesës së mjekëve sportiv pranë klubeve. Ne nuk kemi mjekësi sportive dhe këtë e kam mësuar gjatë këtyre dy ditëve të fundit. Ne nuk kemi as specializim në universitetin e mjekësisë pikërisht në këtë aspekt. Pothuajse zero mjek sportiv pranë ekipeve. Asnjë fëmijë nuk duhet ta prek kushën e basketbollit, voleybollit, futbollit, pistën e atletikës pa ju nënshtruar kontrollave. Klubet sportive në Shqipëri investojnë shumë pak në mjekësinë sportive dhe për shkak të pamundësisë ekonomike. Ta paguajmë ne, defibrilatorin, shpëton jetë. E që duhet ta ketë çdo mjek skuadrë. Ndryshe nga çfarë publikoi klubi Egnatias, homazhet për Duaminën nuk do të mbahen në stadiumin Arena Egnatia të Rogozhinës, pasi kjo ka qenë një kërkesë të afërmëve të futbollistit. Në një intervistë për mediat ganeze, baba i futbollistit që e kishte braktisur që foshnje, i bëri thirrje shoqatës së futbollit në Gane dhe qeverisë për mbështetje për ta dërguar trupin e të birit në vend lindje. Dhimbja që ka lënë pas te ekipi i Egnatias është e madhe. Ndaj për ta përjetësuar, shoku i skuadrës Donald Mëllungja ka bërë një tatuazh në nder të 28 vjeçarit.